Momenti që e kujton me shumë, do me thonë nuk ka mundësi me haru asë një herë që të ka ndodhë gjatë periudës të ndë si mami në atë kohë. Ndo shta lufta është? Në luftë, në luftë më ka ndodhë, disa raste që s'moj mi haru korë. Për shambull zonja se një? Po veç zoti edhe që thujnë më ka shpëtu. Edhe juve dhe ata gratë që kanë qenë dërturë? Zdisha qa me bovi që lutësha Zotin të kesh me më shpëtu kjo gru, ka pas me tensionet ti për të ljarta. Une nuk besoj që kesh shpëtu ta në spital që ato se edhe po vdesin ndë njerë. Mu as një rasë o më ka vdek në malë, në bi një qenë lindje i kumë pas. Loj, lindje të para, më repon luftë, me prezentimet ndryshme, me ama... Krejt kanë shpëtu, me foshtje, me nanë, me krejt. Ku e qëtë e forcën zonja Sani në atë kohë?